nga ekspertët. Aja dhe bin, nëse është arbitrajë. Ndare se... Ata e kia aty. E di që të thonë, ti e ty shti një organizm tjetër, jo më ndarje suverenitetit. Heqe. Nuk ndarje, heqe e suverenitetit një mos caktume. Po të vjetë diçka, një organizm nga jashtë, po ja ka kompetencat shtetit Kosovë, qeverisë këtë ras, ose gjykatës kushtetuse. Sistemi të një rritiko, kushtetuse ja ka kompetencat. Gjama një shtet që ka arbitrajë mrena. Gjama një shtet. Vre gjama një shtet, në filan shtetit ka arbitrajë mrena. Ska në fakt. Ska. Në qëtë pjesë të Evropës, bile. Ska arbitrajë. Arbitrajë është, ne dim këtarë këntarë, shkojmë edhe zgjedhën vendin. Arbitrajë i Vjenës, për kontratat komerciale dhe qëfar do që do, ose aja që ka posë vënia me Kroacinë. Arbitrajë, kuna pi ba paritet? Kuna pi ba paritet i mrena sistemi të juridik, a? Nëse është kjo, atër nëse është, ajo është ma tepër se so parashikimi që e kom thonë të zoti Kelmen. Po, por, me zëllatë... A mund dalim nga kjo situatë? Shumë fështirë, shumë fështirë, besojënë. Mund dalim, po jo me një që përta Zoti Kurti, e nëshkrum se nëshkrum, e nëshkruti se nëshkruti. Jo kështu. Jo se është e prekëshme. Po kërkon nëshkrim ka palasë. Kur kam ta që bilit ti tri herë ma ki bo pyjtë, kështu me një, si me ta me një interesim, veqet këmë taj, po hinë Kurtin e Vujqiqit, këta Zoti Kurti, në Kurtin e Vujqiqit, vjetë. Po. Dhe ju besoni se ka hyrë? Në kur ta një krejt, komplet, se shkoj marveshja, marveshja realizu. Êshtë në kurthin e Vujqiqit? Po, marveshjën e krevaj. Edhe zhvillimit e bancës, mas bancës, po, për të më thonë, vazhdim tash. Me mojt këtë shpresen, e në shkujti se në shkujti, unë e kuptej pëse e bënë to. Pse? Mësë me bo, me shty. Me pas një farë, dikon më kap, kështë pak, edhe ne ku me mujtë, si me thonë, me zhagu. Edhe në do një ko, po s'ka rrugdali. Së është ven ku duhet më kap. Së është ven ku duhet më kap. S'ka duhet bërë? Që qëni, Zotë Kurti ka hupë një shansë jetike për mendimin, ta me që vetëm Zotë Kurti ka mujtë me bo, duke logaritë fuqin politike, elektorale, në Bruxelles. Kretë që ka kalu Kosova me sankcione, me pozicionin e ranë, me ato mardhanjet, që në nuk mëjë me kritiku Zotin Kurti që shë kritikojnë këta, presin që apëtën Amerika të një, e gjumë me në masë Amerikës, në se bëjët mu, zbota e shtu. Zotin Kurti ka posë shantë në Bruxelles. Kretë që të me në ndodhë në ashtë, veç me thëmë po, asociacion me njoje reciprokë. Nuk pranej bravë veshe Bruxelles pa njoje në branda. Me njojë më branda. Po e thot, po të asha ka thonë. Ja, ka pranun pa njojë më branda, këtu problemi. Njojë e de facto në këtu. Ki qëndrimin Amerikan, qëndrimin Gjerman, Francez, Anglez, Italian, u thot që plani Franco-Gjerman shumë, ju e keni kundështu për ditës parë, që është rrek pjanës ju, edhe aneksinore, e keni kundështu. E vërtet. Por cila është alternativa asaj? Por dhe risa, diplomatët, edhe Amerikanë, që kemi qef shumë me shku pas tëjnë me reagime, po thonë që kjo është më i mira mëqëm në këtë fazë, përshka këtë zhvillime geopolitikë. E kam parasysh gazë këto. Si me vepruna? Absolutit, na duhet me konsolida, se kam më në këto parasysh, e di këtë me shka pëllë faqërë. A më fu të aksionë në matë? Jo, veç që ka dalë, veç pa, ka dalë. Me meq duhet me konë, në gëmë, kjo që në ka sjellë diktua, konë diqka. Koreksia. Po që nëse ju shkojnë në pozicion, të përfëtoni, asociacion me njojë formale, dhe Amerikanë përthojnë nuk ka njojë formale në fazë, që e ka dalë. Me e futë Kosovën sankcionë në matë nga? Negociata nuk bënë bashkë.